Edhe të rregullimet që kanë ndikon për me pas një fëmijë sjellje të rregullta. Shikoni, së Domethënë nga pari, ai ekstremi i parë po. që mos me u sfidu, mos me arna deri te që ajo pikna si prind. Do thotë, së pari ne duhet kuptojmë që fëmijët rriten në këtë botë nëpërmjet modeleve të cilat i kanë për rreth. Që një nga teoritë, me që ju vini nga fusha e sociologjisë, është pikërisht ajo që fëmija ka modelu modelin e dhunës për zgjidhjen e problemeve apo për mënyrën se si ai e shikon autoritetin. Mos harrojmë dhe një gjë që autoriteti është një element i rëndësishëm i kulturës. Pra, në Kosovë, ne në kulturën tonë kemi një nocion për autoritetin, mënyrën se si ne duhet ta respektojmë, duhet me respektu mësuesin. Nuk ka lidhje se çfarë thot mësuesi, ti duhet me respektu sepse ai është person që din më shumë se sa na. Pra, në këtë rast është një transferim i një vlere tek fëmia, e cila ka ndryshuar për momentin. Për faktin se fëmijët e sotëm nuk të respektojmë për shkak se cektim ke thonë që duhet me respektu. A i pret me të respektu kur ti e meriton respektin. Dhe kjo është arsyeja që kemi rritje të nivelit të dhunës midis fëmijëve dhe mësimdhënësve, gjë që më përpara nuk ka me mendu që nxënësi ja ka kthy fjalën mësimdhënësit, kjo ka qenë një gjë e paakceptueshme. Kështu që një është modelimi, e dyta ka një lloj predispozicioni familjar apo gjenetik tek fëmijët të cilët kanë çrregullime në sjellje, e kanë fjalën që e kanë të trashëguar. Edhe e treta janë dhe shumë faktorë individual të cilët ndikojnë mendojon. E para është kur fëmia ka vetbesim të ulët, edhe bullizohet apo ngacmohet ose se nuk është fjala që duhet ngacmohet vetëm nga bashkëmoshatarët, por mund ngacmohet edhe nga prindrit vet, prindër të cilët nuk janë konsistent, që njëherë i dhurojnë dashuri, në momentin tjetër i dhurojnë urrejtje, një fëmijë i cili dualizohet, rritet në dy mjedise dhe nuk e din kurrë se kush është fëmia, normalisht që ai fëmijë ka me pas një vetbesim jo të lartë dhe vetbesimi ulët e predispozon këtë fëmijë për me hyrë konflikte me të tjerë. Tjetër është që fëmijët të cilët e kanë tendencën që kur gabojnë fajnë me avu të tjerëve. Pra, nuk e shikojnë asnjëherë veten dhe ta peshojnë që ku është pjesa e fajit tyne. Këta edhe këta fëmijë janë shumë predispozuar për me hyrë në çrregullimin e sjelljes. Pra, ka shumë element. Tjetër, një gjë për cilën ne diskutuam para se tyni, është edhe modelimi i dhunës. Më dhe nëse fëmijët rriten në një mjedis në të cilën dhuna shpërblehet apo përforcohet, normalisht që fëmia do të internalizojë, do të bëjë brendshme një vlerë e cila është që unë jam i fortë kur tregohem i dhunshëm. Unë jam i fortë kur i zgjidh problemet me dhunë. Unë jam i fortë kur jam pjesë në një bande e cila dominon krejt fëmijët e tjerë. Pra, nëse ne si shoqëri e përforcojmë që këtë, atëherë sigurisht që fëmia do ta internalizojnë dhe do ta përdorin në jetën e përditshme dhe pastaj kur të gjendet në një konflikt fizik apo se çfarë do të jetë, ajo do ta predispozojë atë. Dhe një vetbesim i ulët, edhe një modelim i tillë, që mendoj që faktorët janë dhe familjar dhe individual, por janë edhe faktorët shoqëror, të cilët interakcionojnë me njëri tjetrin dhe krijojnë një suaz për një fëmijë që të ketë predispozicion për çrregullim në sjellje. Më lejo ta përmend dhe njëherë se të gjithë fëmijët janë në këtë trekëndësh, por kur e ke dhe predispozicionin gjenetik për me zhvillu, atëherë ti ke kriju një fole, do të thoja unë, shumë të lehtë që ai fëmijë me shku drejt çrregullimit në sjellje. Se imagjinoni ju nëse neve krijojmë një trekëndësh, i cili është një familje e cila e fuqizon fëmijën, nëse kemi një shkollë e cila e lufton deri në fund dhunën, jo duke luftu me, por duke kriju një mjedis sigurt, një klim të mirë në shkollë, duke e fuqizu fëmijën brenda shkollës, sepse unë e përmend shumë herë, fëmija nuk shkon shkollë për me mësu. Fëmija shkon shkollë për me urrit. E nëse shkolla din me e kriju që këtë koncept, e me thënë, okej, okay, ai po vjen nga një familje dhunshme, por në shkollë ka një model i cili e fuqizon vetbesimin e tij, i jep hapësira ti mu bë pjesë e aktiviteteve, i jep hapësira ti me qenë një pjesë, me kriju kohezion me fëmijët e tjerë, sigurisht që ky është faktor mbrojtës. Dhe ne e kemi shpëtuar një fëmijë nga hyrja në një problem që është mjaft serioz, sepse fëmijët që kanë çrregullimin e sjellje, në pjesën më të madhe tyre përfundojnë në burg, sepse janë ndesh gjithmonë me ligjin dhe normalisht që bëjnë vepra të cilat dënohen.